Pa dyshim, një mujori për të shijuar pushimet shpesher mund të kthehet në një maks. Jo se pushimet sillin problem tek njeriu, por post pushimet janë moment më i vështirë. Në vende të ndryshme, stresi i rikthimit në punë pas pushimeve çon edhe në veprime ekstreme. Edhe në Shqipëri, sipas psikologut Edmond Dragoti, stresi mbas mbarimit të pushimeve bëhet shpesh problematik. Rifillimi i punës mbas pushimeve kuptohet është një fazë krejt e ndryshme nga pushimet, një fazë kalimtare për të kaluar nga një gjendje relaksit plot, një gjendje aktiviteti siç është puna. Dhe natyrisht kjo nuk është shumë produktive, sepse është proces përshtatje, ka vështirësitë veta, prandaj fillimisht puna fillon me ritme të ulta. Është një moment, është një proces më tepër përshtatje intelektuale dhe përshtatje psikologjike. Kjo gjendje re shoqërohet edhe me atë duke qenë një orë dhe më parë, me një gjendje pritshmërie të presionit, të tensionit, të shqetësimit, të stresit që krijohet procesin e punës. Po si mund të kalojmë një tranzicion pa trauma nga pushimet tek puna? Në të vërtet, në qofë se ne arrim të përshtatemi gradualisht me kërkesat e punës, niveli stresit rritet nga dalë. Ka shumë elemente, para në qofë se ne jemi shumë të qartë për punën që bëjmë, së dyti në qofë se ne krijojmë kushtet tila optimale, së treti aplikimi i relaksit e pasershëm, ose i vëmëtarive qofë fizike, sportive, kulturore, të cilat qetësojnë ose letësojnë në komunikimin intelektual, emocional edhe atë fizik. Për njerëzit zakonisht, problemi lind atëherë, kur ata e kuptojnë se stresohen me çdo gjë që bëjnë, por është shumë e rëndësishme që në këtë pikë të dallohet stresi negativ nga i pozitiv. E vetmja këshillë që një psikolog do t'u jepte në rast të tillë, është se çdo individ duhet të përpiqet të ndryshojë mënyrën e jetesës, të shkarkojë ngarkesa dhe bara të mëdha që ka gjithë secili për një kohë të gjatë, e të shihen horizonte të reja apo alternativa të ndryshme për ta bërë jetën më të lehtë dhe më të bukur.